deri në tetor skenat e shfaqjeve do të jenë ambientet e hapura. Por se çfarë do ndodh më pas, mbetet ende e paqartë pasi asnjë sinjal nga Ministria e Kulturës dhe autoritetet shëndetësore nuk duket në horizont. Megjithatë, deri atëherë Teatri Eksperimental dhe AI Metropol kanë menduar të risjellin një seri shfaqesh. Janë 5 shfaqe të cilat mund të jepen ambientet e jashtme, do të vazhdojmë me qytetet e tjera, me Kuksin, me Tropojin, me Pukën. Përsëri do të kthehemi në Lezhë, por kësaj herë me Antigonën edhe me Salomen, duke respektuar rregullat zyrtare. Javën që vjen kemi në Taracën e Pallatit të Kulturës, brenda kushteve të pandemisë, shfaqja sot 5 ditë mbret nga Stefan Çapaliku, e cila ishte gati për t'u hapur para karantinës, por t'i dhënë mundësinë këtyre artistëve pavarur që ta zhvillojnë këtë shfaqje. Do të kemi 3 mbrëmje në hapësirë për jashtë, duke u përshtatur kushteve që ta japim të shfaqje. Kiço Londo është optimist, rikthehet brenda në teatr pas tetorit me një publik më të reduktuar, ndërsa për Jonida Beqon mos komunikimi me publikun është një mungesë e madhe. Do t'i kthehemi sallës brenda, duke reduktuar publikun, duke respektuar distancën, duke respektuar maskën, disinfektimin e sallës para dhe pas shfaqjes. Pandemia është një realitet. Teatri duhet të funksionojë. Ne do të shikojmë si do të veprohet edhe do të bëjmë propozimet tona. Gradualisht, duke përshtatur edhe me zhvillimet e reja, shpresojmë për më të mirën. Na mungon publiku, artistëve ju mungon skena dhe shpresojmë që të kthehemi sa më shpejt me kapacitet të plotë. Ndërsa Teatri Kombëtar ka menduar të rikthehet me shfaqjet online deri në njoftim të dytë. Vetë Ministrja Elba Margariti në një intervistë të mëparshme për Vizion Plus, theksoj si deri më tani edhe për sigurinë e trupës e aktorëve, për aktivitetet artistike, hapja do të jetë graduale.